Sa efektivet e policis kam përshim për të ndaluar drejtuesi i automjetit i identifikuar tashmë si Enea Sulejmani, ka ecur prapsht në tentativ për të goditur automjetin e policis, por dhe efektivet e policis, dhe më pas për të larguar, por njëri prej efektive, njëri prej agentëve, kanë nxjerrë pistoletën dhe në vetë mbrojtje, ka qëlluar në drejtim të personi tashmë i cili është arrestuar. Rikujtojmë dhe njëherë se Enea Sulejmani ka marrë një plagë në zonën e Kofshës, por është jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë që së bashku me të udhëtonin dhe dy persona të tjerë të cilët janë arrestuar. Pas kontrollit të automjetit tip Tiguan nga ana e agentëve të policisë është gjetur dhe sasia e drogës, bëhet fjalë për 1 kg kokainë e paketuar në pjesën e pasme të automjetit, dhe që sipas policisë tashmë ajo do të shpërndajë në zonat ndryshme të kryeqytetit. Megjithatë, është një operacion i përfunduar mirë, ndonse ka rrezikuar jetën e agentëve, por edhe të personit arrestuar që fatmirësisht është jashtë rrezikut për jetën. Mirë, Jul Kasabi, të falenderoj për raportimin. Besimtarët Bektashi festojnë sot Sultan Novruzin, e cilësuar si dita e shpresës dhe e ringjalljes. Për të mësuar më shumë për këtë fest, do të lidhemi me gazetaren a 2 CNN, Angela Cilibashi. Angela, të përshëndesë, fillimisht për të gjithë ata që nuk e dinë çfarë është dita e Sultan Novruzit dhe si festohet ajo nga ana e Bektashive. Dita e Sultan Novruzit konsiderohet si festa më e rëndësishme e besimtarve Bektashin, të cilët festojnë pikërisht në datën 22 mars. Bëhet fjalë ose lidhet pikërisht edhe me ditëlindjen e Imam Aliut, por gjithashtu dita e Sultan Novruzit është edhe viti i ri persian. E rëndësishmja dhe ajo që theksohet nga besimtarët Bektashin është fakti se pikërisht në 22 mars është dita e ringjalljes së madhe. E konsiderojnë të tillë pasi sipas tyre marrëdhjen e pranverës kemi një ringjallje të natyrës, një ringjallje të jetës, një ringjallje të shpresës. Ndaj edhe konsiderohet kështu edhe festa më e rëndësishme e Bektashianëve. Unë aktualisht ndodhem në kryegjyshatën botërore të Bektashinjve, ku ka filluar edhe ceremonia e mbajtjes së fjalës dhe përshëndetjes nga kryegjyshi botëror Bapamondi, dhe më pas sot ketë kështu edhe përshëndetje të tjera. Sa i përket numrit të besimtarve apo atyre të cilët kanë ardhur ditën e sotme pikërisht në këtë vend të shenjtë, ka një numër të konsiderueshëm të cilët kanë ardhur për të ndezur qërinë në vendin e shenjtë, siç e quajnë ata, por edhe për të falur. Disa nga elementet karakteristike apo nga rritet karakteristike të kësaj feste është tryeza e drekës ditës së sotme, ku mbliten bashkë familjarët dhe ndajnë byrekun me lek që njihet ndryshe dhe që përgatitet me 12 bim të gjelbërta, të cilat konsiderohen kështu si një simbol i ringjalljes së natyrës. Gjithashtu ka edhe elemente të tjera të rëndësishme tradicionale të kësaj feste në sa i përket gatimit, ku tre elemente kryesore që përmenden vazhdimisht nga besimtarët është orizi për bollëk, është qumshti që lidhet edhe me jetën edhe me nënën, por edhe sheqeri për ëmbëlsi. Pra, elemente këto të cilat nuk mungojnë në tryezat e besimtarëve Bektashin, të cilët festojnë sot Sultan Novruzin. Pritet që të ketë edhe pritje dhe vizita nga përfaqësues të politikës, të ambasadave, por edhe përfaqësues të komuniteteve të ndryshme fetare në orarin e përcaktuar këtu në kryegjyshatën botërore. Angela Cilibashi, falenderoj për raportin. Pas marrëveshjes politike dhe në fund të një seance maraton që kishte munguar prej kohësh, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike e Rithemelimit bashkuan brëm votat me 95 pro dhe një abstenim. Të Erion Braçës u ngrit Komisioni Ndihmor për Kontratat Koncesionare për sterilizimin dhe check-upin në shëndetësi. Ngritja e Komisionit Ndihmor për ndërhyrjen në sistemin TIMSS mori 96 kartona jeshil dhe një vot abstenuese të Petrokoqit. 97 vota pro mori edhe marrëveshja e bashkëpunimit në fushën e arsimit dhe kërkimit shkencor mes Shqipërisë dhe Kosovës. Demokratët nuk bashkuan votat për ndryshimin e buxhetit të shtetit, gardën e Republikës dhe sigurinë kibernetike. Për projektin e fundit, socialistët rrëzuan edhe propozimet e demokrates Jorida Tabaku.
Më shumë se 2 vjet nuk mjaftuan që Komisioni Reformës Zgjedhore të dilte me një produkt konsensual në seancë që shënoi edhe përfundimin e afatit kohor. Demokratët e Lulzim Bashës kërkuan që të miratoheshin propozimet e tyre të depozituara në mënyrë të njëanshme. Për socialistët kjo është prova se pakica abuzoi me kohën e dhënë nga parlamenti. Seanca plenare e kësaj të njëjtë e shënoi edhe fundin e Komisionit të Posaçëm Parlamentar për Reformën Zgjedhore. Barimi afatit të strukturës bipartizane, pas 2 vite shtyre të një pasnjëshme, nuk prodhoi dakordësi dhe demokratët e bashës kërkuan miratimin e propozimeve të veta, që kishin depozituar në mënyrë të njëanshme. Njofto që është depozituar projekt ligji nga Partia Demokratike dhe të futet në procedurë për votën e diasporës, për listat e hapura, për Shqipërinë një zonë, për votim dhe numrim elektronik dhe lërja pastaj njerëzve të gjykojnë. Mënyra si dhe Sali Bejt, për socialistët është arsye se përse Komisioni Posaçëm Parlamentar nuk arriti të kishte një produkt. Çfarë komisioni bipartizan konsensual mund ngrihet mbi këtë premisë? Kur pakica vjen me një draft e dorëzon në parlament, në komision dhe thotë këto janë kushtet tona, po doni merrni, po doni leni. Dhe ndoshta këtu është burimi i dështimit të këtij komisioni. Tashmë kodi zgjedhor do të shqyrtohet nga struktura posaçme pranë Komisionit Parlamentar për çështjet ligjore, ku objekt të punës do të kenë edhe ligjet e tjera që kërkojnë shumicë të cilësuar për të miratuar. Kthimi në normalitet i parlamentit nisi me një debat ku Lulzim Basha tentoi të merrte rolin e protagonistit. Ai vuri theksin tek zhbërja e ndryshimeve kushtetuese të vitit 2008 që solli reagimin e mazhorancës. Insistimi i tij për të mos u larguar nga foltorja i kushtoi përjashtimin nga seanca. Demokratët u futën në sallën e kuvendit pa flakadan apo zhurmues në xhepat e xhaketave. Ata i qëndruan marrëveshjes së arritur me socialistët për të rikthyer normalitetin në kuvendin e Shqipërisë. Pozitiviteti në rikthimin në normalitet nuk e reflektoi Lulzim Basha, që kishte bërë rokad në sjelljen institucionale. Nga fjalimet konstruktive kaloi në tone të ngritura për t'i kërkuar Partisë Socialiste vijimin e bashkëpunimit. Kishte dorë për një moment nga agendat tuaja të ngushta partiake, nga interesat tuaja personale, dhe jepini shqiptarëve deri në fund këtij muaji një komision të reformës zgjedhore dhe mos përsërisni skandalin e 2008-s. Nuk mund të vish pas 18 vitesh dhe të kujtohesh këtu se nuk je pjesë e këtij sistemi e do ta kthesh përmbys sistemin. Ka drejt zonja ministre. Se kemi ngritur zërin atëherë. Do të kemi sinqeritet. Unë kam kërkuar ndjes. Ndonse atëherë përgjegjësitë kisha të tjera, po e kërkoj ndjesën sot edhe si kryetar i Partisë Demokratike të Shqipërisë. Gazben Bardhi ishte ulur në krahët e Lulzim Bashës, por nuk shkëmbyen asnjë fjalë. Edhe replikën ndaj kryetarit zgjodhi ta bëjë nga foltorja e kuvendit. Koha ku ju nxisnit opozitën të bojkotonte kuvendin, të dishte mandatin dhe opozita ju shkonte mbrapa duke bojkotuar kuvendin, duke djegur mandatet, është e shkuara e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ky kuvend sot do duhet i mbaj përgjegjës nga i pari tek i fundit për dështimin e reformës zgjedhore. Basha kërkoi të ishte protagonisti i seancës plenare, duke bllokuar foltorën e kuvendit. Por kuptoj se toleranca me të cilën e kishin trajtuar deri më sot socialistët, kishtë mbaruar, kështu provoj shije në përjashtimin nga parlamenti. Ju lutem të lironi foltoren. Atere, jeni përjashtuar nga seanca për zaptim foltore. Jeni përjashtuar... Vendimin e Nikolës Basha zgjodhi fillimisht e ignoronte, por më pas e kuptoj si vetëm nuk mund të blokonte parlamentin. 5 minuta pushim me kërkesë të kryetarit grupit. Shfrytëzoi një pauzë të seancës për të larguar, por pa lënë një tjetër shenjë në rekordet e tij mediatike. Që nuk ju thot fjala një gojë, nuk thot goja një fjalë. Fredi Beleri rrezohet edhe në gjykatën kushtetuese, ajo hodhi poshtë pretendimet e kryebashkiakut të zgjedhur të Imares për të shfuqizuar masat arrest me burg ndaj tij në gjykatat e tjera. Duke quajtur procesin ndaj tij proporcional, kushtetuesja thekson se Beleri nuk mund betohej si kryebashkiak. Aktualisht Beleri është dënuar nga shkalla e parë me 2 vite burg për veprën penale korrupsion zgjedhor. Alfred Beleri është nënshtruar një procesi të rregullt ligjor në gjykatën e posaçme
dhe gjatë përballjes së tij me drejtësinë për akuzën e korrupsionit në zgjedhje, nuk i është cënuar asnjë e drejtë kushtetuese. Konfirmimi vjen nga gjykata kushtetuese, e cila vendosi të rrëzoj kërkesën e Belerit për shfuqizim të masës së sigurisë arrest në burg, dhënë në të tre shkallët e gjykimit, mas në të cilën u hetua dhe gjykua. Në të njëjtën vendimarrje, të marrë pas një shqyrtimi pa praninë e palëve, por vetëm mbi bazë dokumentesh, gjykata kushtetuese rrëzoi çdo pretendim të ngritur nga kryebashkiaku i zgjedhur Himarës, aktualisht i fajsuar nga gjykata e posaçme dhe dënuar me 2 vite burg. Kështu kushtetuesja nuk legjitimoi Beleri në pretendimin e tij se ishte cënuar parimi i barazisë para ligjit. Në lidhje me masën e sigurisë arrest në burg, caktuar nga shkalla e parë dhe lënë e pandryshuar edhe nga apeli dhe gjykata e lartë, kushtetuesja vlerësoi se kufizimi i lirisë së Belerit ishte bërë për një qëllim të lishëm, garantimin e mbërvajtjes dhe integritetit të procesit penal. Në këtë linjë arsyetimi, sipas gjykatës, masa arrest në burg nuk duket jo proporcionale në kontekstin e rrethanave të çështjes. Sa i përket pretendimit të Belerit për cënim të të drejtës për të zgjedhur, kushtetuesja pranonte se masa arrest në burg pamundsonte kryerjen e procedurës së betimit si kryetar të bashkisë Himar e përpasoi përbënte një kufizim të të drejtës së tij për të zgjedhur. Sidoqoftë, arsyetonte kushtetuesja, duke qenë si gjykata arriti në përfundimin se kufizimi i lirisë personale të zotit Beleri është bërë për një qëllim të ligjshëm dhe se kufizimi është proporcional në raport me këtë qëllim, gjykata me shumicë votash nuk gjeti cënim të së drejtës së kërkuesit për të zgjedhur. I pa bazë sipas kushtetueses, ishte edhe pretendimi i Belerit për cënimin e parimit të prezumimit të pafajsisë. Komisioni Europian ka miratuar planin për heqjen e vetos së vendeve anëtare. Shtetet Europiane u pajtuan që Unioni të reformohet në mënyrë që të jetë i gatshëm për zgjerimin e radhës. Kjo formë vendimarrje do të jap zgjidhje edhe pengesave që ka Shqipëria me Greqinë. Athina zyrtare ka kërcënuar shpesh vendin tonë se do e bllokojë atë në rast se nuk lejon betimin e Fredi Belerit si kryebashkiak i Himarës. Komisioni Europian ka miratuar planin e reformave të zgjerimit të Bashkimit Europian. Në plan propozohet që në procesin e miratimit të vendimeve nga Këshilli Europian, të kalohet nga vendimet me konsensus në miratimin me shumicë të cilësuar. Kjo do të mund të pengojë vendet e vogla për interesa vetjake, të bëhen pengesë për integrimin e vendeve të reja në Bashkimin Europian. Disa shtete anëtare i rezistojnë kalimit nga unanimiteti me votim me shumicë të cilësuar, pasi kanë frikë se mund të izolohen nga çështjet me interes strategjik kombëtar. Komisioni beson se është e mundur të largohemi nga procesi i unanimitetit pa vënë në rrezik interesa strategjike të shteteve anëtare. Në një union më të madh, unanimiteti do të jetë edhe më i vështirë për tu arritur, sepse është një rrezik i shtuar për vendimet që mund të merren, pasi do të bllokohen nga një shtet i vetëm anëtar. Kundër heqjes së të drejtës së vetos në politikën e jashtme dhe atë të zgjerimit, janë sidomos vendet më të vogla anëtare, të cilat kanë frikë se mund të mbivotohen dhe në këtë mënyrë nuk do të mund të mbrojnë disa interesa specifike kombëtare. Në këtë pozicion është Shqipëria që kërcënohet nga vetoja e Greqisë në procesin e anëtarësimit lidhur me çështjen Beleri. Shembuj të bllokimit të procesit të integrimit të kandidatëve nga vetëm një shtet anëtar i Bashkimit Evropian, sikurse ishte Bullgaria ndaj Maqedonisë së Veriut, kanë bërë që të rriten kërkesat që së paku në disa raste të hiqet e drejta e vetos. Ky plan do të parandalojë edhe Hungarinë të bllokojë sërish buxhetin financiar pas miratimit në Komisionin Evropian për reformat e brendshme të Bashkimit Evropian para zgjerimit, do të diskutohet edhe në Këshillin Evropian nga vendet anëtare. Do lidhemi në këto momente me kryegjyshatën ku po flet kreu i kryegjyshatës Bektashiane Babamondi. Hajde njëri këtu. Nevruzie, Mevludi Ali, qeni që të shikoni jetën si u bë, fletë, fletë, ledzoni botën gjermë një, mirë se vjen, Nevruzi sultan, merhaba, Nevruzi sultan, pa shikoni gjithësine me sa bukuri,
Sot po preti mamaldinë me gaz dhe liri. Mirë se vjen, Novruzi Sultan. Merhaba, Novruzi Sultan. Me mëndafshe hapësira dhe në kartësi, ka veshu roba të mira për shumë vëzili. Merhaba, Novruzi Sultan. Si disa trupa të harta duken për sevda, yjet me pet ka të zjata me shumë gjela. Mirë se vjen, Novruzi Sultan. Merhaba, Novruzi Sultan. Dhe uj në camë të për me buje feston, nuk është jet yllë tjetër që shkyllu lëzon. Mirë se vjen, Novruzi Sultan. Merhaba, Novruzi Sultan. I është qelur fytyra si para i zderon, me e shumë mira njyra zëmrat në kërkon. Mirë se vjen, Novruzi Sultan. Merhaba, Novruzi Sultan. Kanë buqitur pasurit me plot gjallëri, gjithë më këngë këtë ditë bëjmë më brohori. Mirë se vjen, Novruzi Sultan. Merhaba, Novruzi Sultan. Po lëqime, po festojme, qojnë madhështi, emrin e shahut lëvdojnë imamin Ali. Mirë se vjen, Novruzi Sultan. Merhaba, Novruzi Sultan. Edhe neca më të qelu sot të bëjmë beli, kemi pir, jemi dehur me ashke zeli. Është ceremonia pra e festimit në krye gjyshatën botërore bektashiane në Tiranë. Është pikërisht pra festa e Sultan Novruzit, e cilësuar edhe si dita e shpresës dhe e ringjalljes për besimtarët bektashi, ndërsa do të dëgjojmë pas pak qasjes edhe fjalën që ka mbajtur kreu i krye gjyshatës bektashiane Baba Monti. Qofshim dritë për të ecur përpara siç na ka urdhëruar Perëndia, me dashuri, me paqe, vazhdri. Me emër të Zotit, Mëshirbërësit, Mëshirusit, të nderuar klerike besimtar bektashi, të nderuar antar spiritual dashamirës e mi të kryeshatës botërore bektashiane, të nderuar lider përfaqësues të Komitetit Fetar Zyrtare, në vend përfaqësues të institucioneve qeveritare, lizbatuese, diplomat të akredituar në vendin tonë. Mirë se keni ardhur për të ndarë së bashku festimet e kësaj dite të shenjtë për bektashit e anë e mbarë botës. Dita e lindjes Imam Aliut, ringjallje shpirtërore për një të ardhme më të mirë. Uroj që Sultan Novruzi, kjo ditë e re, të sjellë mbarësi e bekime nga Zoti për të gjithë ju e familjet tuaja. Në këtë ditë kaq të veçantë, uroj shpresoj ta doni më shumë njëri tjetrin, të bëni mirë e të përparoni duke patur dashamirësi në zemrat tuaja. Secili duhet të njohë veten, ta mund të egon e urejtën e të mbjellë dashuri, paqe, mirësi, së pari për qetësinë e jetës dhe shpirtin e ti. Bëjnë një jetë të tillë, që kur të ndroni jetë, njëzit të vajtojnë dhe sa jeni gjallë të dëshirojnë shoqërinë tuaj, sepse sëmundja e zemrës e rëndesa e shpirtit është më e keqe se sëmundja e trupit. Duani atë dhe unë tuaj, ashtu si nënën e jepni kontributin, intelektetin tuaj në dheun tuaj. Kjo është pasuria për të cilën ka nevojë Shqipëria. S'ka pasuri si arsimi, s'ka varfëri më të madhe se ignoranca. Trupi pastrohet nga uji, ego nga lotët, intelekti pastrohet nga dituria, shpirti pastrohet nga dashuria. Sa i ditëshëm është njeriu ndonjëherë, a i humbet shëndetën e ti duke përpjekur për të fituar pasuri, më pas për të rifituar shëndetin, a i shpërdoron pasurin e ti, a i shkatron të tashmën e ti duke shqetsuar për të ardhmën e ti, por qanë në të ardhmën duke kujtuar të kaluar e ti,
a jeton si kur vdekja nuk do të vi kur, po vdes në një mënyrë si kur të mos kishe lindur kur. Shpirtat tuaj janë të çmuar dhe mund të jenë të barabartë vetëm me çmimin e xhenetit. E pra të nderuar bektashi e të ftuar që jeni bashkuar me ne në këtë ditë të shenjtë të linjës së Margali. Këshilla e zëmës që do të doja t'ju jepja juve është lëreni më njanë krenarin. Egon tuaj, kujtoni që jeni kalimtarë të botë. Një moment durimi, një moment zëbërimi, paralelon një mi moment e keqardje, që mund t'ju shoqëron gjithë jetën. Shikimi i syrit është i kuvizuar, po vizioni i zëmës i ka përcen të gjitha barierët e kohës dhe hapësis. Ndaj, bëjnë gjërat me dashur të këzoti e dashurje do të lëzoj të zëmër tuaj. Në këtë muaj të marrëshëm Ramazanit, që përvazhdojmë, është muaj i zbritur dhe Kuranit shenjt, ju uroj dashuri, paqe e mirësi. Zoti na bekoft të gjithëve. Amin. Pas hyrjes në fuqi, shoqata e kontabilistëve ka kërkuar shfuqizimin e pjesëshëm të ligjit. Në kërkesën e depozituar argumentohet se baza ligjore cënon barazin, shkel të drejtat ekonomike dhe të profesionit. Ligjëri parashikon zbatim në dy periudha. Pas zbritjes së shpenzimeve, fitimet e të vetëpunësuarve, persona fizik dhe tregtar të shërbimeve të profesioneve të lira nga 1 janari 2024 taksohen me normat 15% dhe 23%. Nga një koriku do të filloj edhe rritja e pagave për administratën, nga seanca plenare në kuvend, Ministri Financave Ervin Mete bëjtë ditur se me ndryshimet në buxhet do të përfitojnë edhe pensionist me indeksimin dhe bonusin e fund vitit. Rritja e pagave për sektorin e administratës do të filloj që për një koriku 2024, nga seanca plenare e sëjintës Ministri Financave Ervin Mete bëjtë ditur se në muajnë prill, fillon dhe detajimi për kategorit përfituese. Buxheti 2024 do të vijoj mbështetjen për rritje domethënse të pagave, duke bërë të mundur që brenda vitit 2024 të realizohet objektivi vendosur për një nivel pagë mesatare prej 900 euro në muaj, dhe brenda muajit të ardhshëm pritet që të finalizohen VKM-t që do të detajojnë këtë rritje pagash, duke filluar nga një koriku i vitit 2024. Buxheti 2024 parashikon rritjen e mëtejshme për mjekët e përgjithshëm, infermierët dhe punojës e tjerët shëndetsis, mësues në arsimi para universitar, forcat e rendit të mbrojtjes. Po ashtu në bugjetin e 2024 do të realizohet indeksimi më të ishëm i pensioneve, si dhe shpërndarja e bonusit të fund vitit për 717.000 pensionist. Për indeksimin e pensioneve, bugjeti ka alokuar afro 30 miliard lek gjatë 3 viteve të fundit, shifër kjo e konsiderueshme duke marrë parasysh efektin e përhershëm në vitet e vijme. Ndryshimet e përfshira në aktin normativ të buxhetit për vitin 2024 morën miratimin në kuvend. Një presion i lartë nga informaliteti në treg, kombinuar edhe me shtimin e numrit të turistëve me ardhjën e sezonit veror, mund të çojë euron edhe drejt 100 lekëve sipas ekspertëve. Zgjidhja sipas tyre do të ishte ndryrja e Bankës së Shqipërisë në tërheqjen e një sasie parash. Afrimi muajve të sezonit veror kombinuar me sasinë e lartë të informalitetit në treg ka bërë që moneda europiane të humbasë më tej terren javët e fundit, që prej fillimit të marsit euro nuk ka ngritur kokë, duke prekur nivele të reja. Në këtë kurs këmbimi, presionin më të madh, qoftë mund ta themi kështu, ka qenë sasia e eurove si pasojë e rritjes numrit shumë të madh të turistëve, pra e sezonit turistik. Po natyrisht ka dhe faktorë të tjerë që duhet i përmendim, edhe euron informale që qarkullon në Shqipëri, që është dhe ajo nëpër masat mëdha, po njëkohësisht dhe ndikimin e investimeve tuaja direkte që kanë qenë dhe ato në nivele të konsiderueshme, apo dhe faktorë të tjerë që kanë të bëjnë me shpejtësinë e rritjes së ofertës monetare në lekë. Krahasuar me fillim vitin e kaluar, në janar dhe shkurt ku euro mesatarisht u regjistrua drejt 116 lekëve, muajt e parë të 2024-s e fiksuan në 13 lekë më pak. Disponibilitetin e madh të euros në tregun monetar dhe financiar, sipas ekspertëve, mund ta ndihmonte një ndërhyrje e mëtejshme e Bankës së Shqipërisë. Elementet që mund të ndërmerren ndërhyrje ose politika, deri tani ne kemi folur shpesh për mundësinë e ndërhyrjes së Bankës së Shqipërisë për të bërë blerje masive në treg, për të rritur rezervën valutore ose për ta përdorur për arsye të tjera, por që gjithsesi edhe kjo ka një limit dhe nuk mund të jetë dhe nuk bën pjesë edhe vetëm objektivat themelor të Bankës Qendrore,
Elementi i dytë është rritja e masës monetare në lek, që gjithsesi edhe ajo ka ndikuar në kursin e këmbimit, sepse kemi të bëjmë sidomos me rritjen e pagave, me përmirësimin e bilancit tregtar apo dhe me elemente të tjerë. Vlera më e lartë që moneda europiane arriti në 2023-shin ishte në muajin janar në 116 lekë dhe më të ulët në fund të vitit në nivelin e 102 lekëve. Por pritshmëritë për thyrjen e rekordit 10.1 milion turistë në 2023-shin apritet ta rrezikojë valutën drejt 100 lekëve. Nëse presioni do jetë po aq i fortë sa ç'ishte viteve të kaluara në kuptimin e fluksit dhe disponibilitetit të eurove, natyrisht ndikimi do jetë përposhtë, si themi ne, por ta forcua akoma më shumë lekun në raport me euro. Nga mesatarisht 123 lekë në 2019-ën, në 108 lekë në 2023-shin, në gjysmë dekadën e fundit euro ka rënë me 11.5%. Për t'i dhënë një tjetër hop zhvillimit të teknologjisë financiare, aktorë nga ky komunitet u bën bashkë në një event të titulluar Drejtëritjes së qëndrueshme dhe gjithëpërfshirëse në Ballkanin Perëndimor. Në të u njoftua se pjesë së shpejti do të ndihmohet për të digitalizuar turizmi bashkë me agroturizmi. E përshtatur në Shqip do të ishte teknologji financiare. Bëhet fjalë për fintech, tërsinë e mjeteve digjitale që mundësojnë pagesat me kartë, garantojnë sigurinë të dhënave të kompanive dhe bëjnë më të lehta për njerëzit të gjitha shërbimet e tjera financiare. Pjesë e këtij evolucioni është bërë edhe Shqipëria, që tashmë po shtrihet edhe në të tjera drejtime si agroturizmi dhe turizmi. Për të parën herë ne jemi duke përgatitur një projekt për sipërmarrit në sektorin e agroturizmit. Turizmi është një nga sektorët më të rëndësishëm, me një peshë të madhe në prodhimin e brendshëm bruto. 2030-a do të jetë një pikëthese për të gjithë ne, ndaj po përpiqemi që të ndihmojmë gratë në këto sipërmarrje, bizneset familjare dhe startupet që të përfitojnë nga digitalizimi. Rëndësia e fintech pranohet edhe nga Banka e Shqipërisë, si premton më shumë lehtësi për sipërmarrjen digjitale. Ky lloj zhvillimi merr një rëndësi të veçantë në vende si Shqipëria, që po përpiqen fort të zhvillojnë turizmin dhe agroturizmin. Nga ana tjetër, edhe Banka e Shqipërisë është duke punuar të krijojë kushtet më të përshtatshme që fintech të zhvillohet. Po si në çdo fushë tjetër, theksi vjet tek komunikimi dhe bashkëveprimi. Përndryshe, vështirë se mund të arrihen rezultate. Ka nevojë për komunikim, e vë theksin të komunikimi dhe bashkëveprimi sistemit bankar me fintech. Sigurisht që nuk presë që kjo të ndodhë shpejt, për duhet. Fintech është e ardhmja e financave dhe jo vetëm. Për t'i dhënë një tjetër hop zhvillimit të teknologjisë financiare, Invest bëri bashkë aktor nga ky komunitet në një event të titulluar Drejtëritjes së qëndrueshme dhe gjithëpërfshirëse në Ballkanin Perëndimor. Rusia ka kryer një sër sulmesh në pikat strategjike të Ukrainës, duke lënë pa energji elektrike rajone të tëra. Termocentrali bërthamori i Zaporizhjes, më i madhi në Europë, rrezikon ndërprerjen së funksionuarit. Pikat strategjike energjetike të Ukrainës janë vënë në shenjestrën e ushtrisë ruse. Një sër bombardimesh janë kryer në termocentralin bërthamor të Zaporizhjes, më i madhi në Europë, duke shkaktuar një ndërprerje të energjisë elektrike. Autoritetet ukraina se bëjnë me dije se termocentrali bërthamor është në prag të ndërprerjes së funksionuari. Val sulmësh janë shfaqur edhe në hidrocentralin në Dnipro. 10 persona u plagosën pasi rusët goditën infrastrukturën civile, duke shkaktuar shumë dëme. Kharkivi është qyteti më i dëmtuar si pasojë bombardimeve. Sulmet në Kharkiv dhe Zaporizhje ndodhen një ditë pasi kryeqyteti ukrainas Kievi u përball me një sulm masiv me dron dhe raketa, përfshirë ato balistike të lëshuara nga Rusia. Raketat e shumta ruse në territorin e Ukrainës kanë vënë në gatishmëri Poloninë, e cila ka ngritur avionët ushtarak në patrullim. Kjo është bërë ditur nga forcat e armatosura të Polonisë. Zyrtarët e lartë ushtarak theksojnë se janë nisur procedurat e nevojshme për të garantuar sigurinë e hapësirës ajrore polake. Ushtria polake shton se janë nisur të gjitha procedurat e nevojshme për të garantuar sigurinë e hapësirës ajrore, teksa situata monitorohet vazhdimisht. Disa imazhe që shfaqin presidentin francez Emmanuel Macron duke grushtuar një thes boksi kanë ngjatur mjaft polemika.
Disa e mbështesin shefin e Pallatit Elizeu, ndërsa të tjerë e kritikojnë. Ka prej atyre që mendojnë se Macron dëshiron të sfidoj Putin në një ndeshje boksi. Emmanuel Macron tregon Moskujt, jo në një mënyrë figurative, por në kuptimin e parë të fjalës, presidenti i Francës ka publikuar imazhet të tij duke grushtuar një thes boksi. Reagimet kanë qenë të shumta dhe të përzierë, ka nga ata që e admirojnë dhe nga ata që e kritikojnë. Fotografitë publikuara në rrjetet sociale nga fotografia e tij zyrtare janë bardhëzi dhe në to Macron ka shtrënguar dhëmbët me forcë, me bicepsin e tendosur teksa stërvitet. Përdorues të ndryshëm në rrjetet sociale nisën ta krahasonin atë me personazhin e filmave aksion Rocky Balboa, ndërsa të tjerë flasin për kohën e publikimit të imazheve që vijnë pasi presidenti i bëri thirrje Evropës që ta shpërsoi reagimin ndaj luftës së nisur nga Rusia në Ukrainë. Disa njerëz mendojnë se fotografitë shfaqin Macron duke u stërvitur për të ndeshur në një luftë boksi me presidentin Vladimir Putin, i cili gjithashtu shfaqet shpeshherë nën petkun e një burri të fortë dhe të egër që merret me stërvitje. Spektri politik në France ka komentuar gjërësisht, çfarë humbje e për frymën progresive, një komunikim politik shumë i varfër, thot një deputete nga të gjelbrit, kurse një profesor historie thekson se imazhet janë pjesë e një burrërie neopopuliste, të cilën disa lidere shfaqin sot, duke nisur nga mjeshtri i këtij zhanri, Vladimir Putin. Presidenti rus është fotografuar vazhdimisht duke peshkuar, qelluar me armë, kaluruar gjysmë i zhveshur dhe në aktivitete të ndryshme ku tregonte forcën. Ndërkohë në rrjet, kishte shumë prej atyre që dyshonin se imazhet e Macronit ishin ndryshuar me Photoshop për ta nxjerrë atë më muskuloz, pavarësisht se bashkëshortja e tij Brigitte ka bërë me dije më herët se presidenti francez kryen seanca stërvitore në boks dy herë në javë. Shumë nderuar, ishte gjithçka për aty sot, ju kujtoj për zhvillimet më të fundit na ndiqni në faqen tonë zyrtare @dysjenem.com. Bashkë kemi përfunduar këtu, mirupafshim.